Do të flasim për emrin më të njohur të kredis në vend, në Shqipëri, për Jutekredit. Do të flasim edhe për ditën e verës, do të flasim edhe për ballokumen. Po, do pyesni ju që lidhje kanë këto dy gjëra me njëra tjetër në Jutekredit dhe dita e verës. Po, kanë lidhje sepse pikërisht e ftuara ime në studio, në program për këtë mëngjes, është pikërisht drejtoresha e Jutekredit për Elbasanin dhe Korçën, dhe është pikërisht nga Elbasani dhe do të jem në një lidhje të drejtë për drejtë tani në Skype me Amarilda Radovickën. Amarilda, të përshëndes, shumë kënaqësi që jemi bashkë. Përshëndetje Egan, faleminderit për ftesën. Edhe gëzuar ditën e verës. Dëmirë të qytetin e ditës së verës. Gëzuar, gëzuar dhe ju aty. Si është atmosfera në Elbasan sot, si po ndihen festimet në kryeqytetin e ditës së verës? Kam përshtypjen që festimet kanë nisur që dje, apo jo? Është e vërtet, po, siç e thatë edhe ju, dita e verës e kthen Elbasanin në kryeqytetin e kësaj feste, simbol të paqes, harmonisë, ripërtëritjes dhe prosperitetit. Patjetër që festimet kanë filluar disa ditë përpara, duke filluar që nga përgatitja e të famshme ballakume. Gjithashtu aktivitetet kanë nisur herët në qytet, duke filluar që nga organizime të ndryshme nga në vend edhe e të tjerë. Shumë kush konsiderojnë që ballakumia në fakt është simbolika e vetme e kësaj dite, por për familjet elbasanase nuk është vetëm kjo. Po. Cilat janë disa elemente të traditës së familjeve elbasanase sa i takon ditës së verës? Se jam kurioz, domethënë. Po, është e vërtet, në fakt, ka disa simbolika të cilat formojnë të gjithë tablon, si që janë zbukurimi e shtëpive me lulet e sapo çelura, që janë manushaqet edhe menekshet, janë ushqime tradicionale të vëndit, të qytetit, janë gjithashtu edhe vendosja e veroreve tek fëmijët edhe tek të rinë, që si që dim të gjithë, vendosen në datën 14 mars, dhe në momentin që shikojmë dallëndyshën e parë, hiqen nga dora dhe vendosen në degët e një peme. O, sa bukur. Shiko, se me qira fjala, unë kam vendosur një verore këtu në dorën time, po nuk e di tamam si ishte kjo tradita dhe procesi i vendosjes së verores. Do me thënë, vendosen sot veroret, apo jo, në 14 mars, se unë e kam vendosur disa ditë më herë, duke di këtë gjë. Vendosen sot dhe hiqen në momentin që... Ne shikojmë dallëndyshën e parë, që simbolizon ardhjën e pranverës. Pasi hiqet veroria, vendoset në një nga degët e trëndafilit dhe temit, përgjithsisht shtëpitë elbasanase kanë shumë lule në obor, vendoset në një degë trëndafili dhe duke shprehur dhe një dëshirë me shpresën për një pranverë të begat. Bukur, mjaft bukur. Një pyetje tjetër sa i takon ditës së verës. A ka ndonjë vend të veçantë që është simboli i ditës së verës në qytetin e Elbasanit ose diku aty rrotull, pra ku, si të thuash, festimet përqendrohen më shumë se sa në vendet e tjera, është si një lloj tradite më e veçantë, apo nuk është se ekziston një vend i tillë? Jo, patjetër që ka, në ekran faktikisht po shfaqet edhe kulla e Sahatit. Po. Pra në të gjithë bulevardin kryesor bëhen festime. Dhe festimet vazhdojnë më tej edhe në disa vende që janë simbol festimit të ditës së verës, siç mund të përmend për shembull rapin e Bezistanit, Dyshek, rapin e Mancit, ullirin e Qefit e të tjerë. Dhe në këto vende familjet elbasanase shkojnë dhe duke festuar dhe përveç gatimeve tradicionale, këndojnë edhe këngë të bukura të qytetit, siç janë këngët e Isuf Mezyrit, këngët e Lexvinit, Mustafa Bodinit e të tjerë. Më pëlqen, nuk e di, më pëlqen shumë kjo ditë me të gjithë traditën që mbart në vetvete. Mirë, të kthehemi pak tek Jute, te Jutekredit. Si ka nisur rrugtimi yt në Jutekredit? Unë tashmë jam prej 3 vitesh pjesë e Jutekredit. Kam pasur një eksperiencë bankare prej 13 vitesh në sistemin bankar dhe para 3 vitesh më dha mundësia që të provoj veten në një institucion mikrofinanciar. Nuk e njeha më parë. Por mund të them që është një ndër eksperiencat më të rëndësishme të karrierës time. E kuptoj. Aktualisht jam në fakt fillova karrierën si drejtoreshe e DEGës Elbasan, por prej më tepër se një viti mbuloj edhe rajonin juglindor të Shqipërisë, përfshirë edhe DEGën e Korçës. Pra si sot drejtoj këtë rajon të rëndësishëm të Shqipërisë. E kuptoj. Sa rëndësi kanë DEGët për një brand dhe një emër të huaj siç është Jutekredit në rastin konkret? Si që e thashe dhe më lartë, për Jutekredit është shumë e rëndësishme që të ketë degë
prezente në vëndet të ndryshme. Si sot, ju dekretit numëron 13 dek në gjithë Shqiprin. Ju dekretit duhet të theksojmë që rënjët e saj ka estoneze, pra Estonia është një vënd i cili ka një zhvillim të theksuar në pjesën teknologjike, pra Estonia është një nga vendet e para që ka bërë revolucion në sistemin teknologjik, dhe këtë gjë e ka sjellë Shqipëri duke kombinuar në mënyrë perfekte një teknologji shumë të zhvilluar dhe një kulturë shqiptare, kulturë njerëzore, duke bërë një kombinim shumë të suksesshëm. Të kuptoj. Është estoneze, është e digitalizuar, ka një teknologji të digitalizimit të proceseve. Pra me këtë digitalizim të proceseve, unë kam një pyetje, Amarilda, pse argjoni burime njerëzore për të mbajtur degë fizike hapur? Është e vërtet, pra si të thash, ju të kredit ka rënjët estoneze. Ne jemi kompania e parë mikrofinanciare, në fakt, e cila ka ndërtuar dhe zhvilluar një aplikacion, i cili quhet Majute. Nuk e di nëse e keni dëgjuar, por nëpërmjet Majutes ne sot mund të aplikojmë në koreale, mund të na aprovohet kredia në koreale dhe gjithashtu firmosim në mënyrë elektronike kontratën për marrëveshjen e kredisë, gjë që si sot asnjë institucion financiar në treg nuk e realizon. Çfarë ndodh? Siç edhe po e përmend, fokusi patjetër është përmirësimi teknologjik dhe lehtësimi i procedurave për klientin, por njëkohësisht dhe jo më pak e rëndësishëm është edhe kontakti njerëzor. Pra, kjo revolucion digital sjell nga ana tjetër dhe nevojën për këshillimin e klientit në mënyrë të drejtë për drejtë, duke ofruar suport të vazhdueshëm në nivel personal. Pra, është e vërtetë që klientët tanë dinë që janë duke bërë një proces teknologjik shumë të zhvilluar dhe shumë të përparuar krahasimisht me tregun sot, por ndodh që këta klientët tanë duan të shikojnë edhe këtë personin që fshihet pas këtij aplikacioni. Dhe kur paraqiten në zyrat tona dhe vinë, ndihen të qetë, ndihen të kënaqur, ndihen mirënjohës për të gjithë këtë proces. Pra duke filluar që nga fleksibiliteti, aplikimi i shpejt, por edhe kontakti njerëzor që bën të mundur të gjithë dhënien e përgjigjeve të pyetjeve të klientëve tanë që mund të kenë në proces. Pra, si të thuash, mbajtja e degëve hapur pavarësisht procesit e digitalizimit ka të bëj pikërisht me atë që ne si njerëz e kemi të nevojshme pavarësisht funksionalitetit dhe efektivitetit të procesit, që është kontakti njerëzor. Pra, si të thuash, kontakti me, po e them kështu, me problemin dhe me hallin në mënyrë të drejtë për drejtë, apo jo? Exact. Të mos harojmë që ne jemi një vend mesjetar dhe kontaktin human e kemi shumë të rëndësishëm. Pra, ne teknologjia patjetër që na pëlqen edhe përqafojmë shumë shpejt, madje Shqipëria ka bërë një revolucion krahasuar edhe me vendet e tjera ku Estonia ka degë. Jemi të parët që përqafuam shumë shpejt edhe e kemi praktikuar në mënyrë perfekte si proces teknologjik, por nga ana tjetër jemi po ne shqiptarët që duam të kemi këtë kontakt njerëzor, këtë buzëqeshje, këtë përqafimin, edhe për këtë arsye degët tona janë të shpërndarë në 13 të tilla në të gjithë Shqipërinë. Të kuptoj. Po, Jo, doja të shtoj diçka në të drejtën, sepse 13 janë degë fizike, por që Jute Kredit ka një shtrirje akoma më të gjerë me disa pika partnere i quajmë ne, pra dyqane të shtrira në të gjithë Shqipërinë, të cilët bashkëpunojnë me Jute Kredit, që do të thotë, këta dyqane ekspozdojnë në një farë mënyre produktet tona, ne financojmë klientët me kredi, duke i mundësuar të përdornin produktet e këtyre dyqaneve të mëdha, të cilat mund të shesin elektroshtëpiake, telefoni celulare, madje dhe shërbime derivot, të gjitha këto dyqane, pra këto pika, kanë partneritet me Jute Kredit dhe bashkëpunojnë në mënyrë të vazhdueshme duke suportuar të gjithë procesin e kreditdhënies deri në përfundim të procesit. Të kuptoj. Një kuriozitet, unë e di që Jute Kredit jeni mjaft të disponueshëm, se kam parë edhe oraret kur punoni, edhe ditën e shtunë madje. Sot është ditë pushimi, nuk e di nëse pikat e Jute Kredit janë të hapura apo nëse disa prej tyre nuk e di. Jemi të hapura deri në orën 8 të darkës. Vlen që të theksohet kjo, vlen që të theksohet. Pra nuk qëngemi vetëm ne të medias në punë, por jeni edhe juve të shërbimit për qytetarët. Jemi të gjitha.
është një sistem i tërë që funksionon edhe në mënyrë perfekte në ditë festa gjithashtu, patjetër që të gjitha funksionojnë sipas kodit të punës. Sigurisht, patjetër, patjetër. Pra, ju te kredit punon 24 orë në ditë për 7 ditë të javës dhe jemi gjithkohës pranë klientit. Kemi disa kanale komunikimi, kemi përveç degëve, siç e përmendëm që janë shumë të rëndësishme, kemi call center, kemi aplikacionin Majute dhe patjetër edhe këto pikat partnerë tona që janë të shpërndarë në gjithë Shqipërinë. Te kuptoj. Shiko, Ami, un e kuptoj shumë mirë dhe më ka rënë rasti që të kem të bëj edhe me produktin e ofruar nga Jute Kredit. E kuptoj shumë mirë aspektin e produktit, por sot, meqense është ditë feste, kam dëshirë që të flasim pak bashk edhe për anën tjetër, atë që klientët edhe qytetarët zakonisht nuk e shohin, që është ana e punonjësve, ana për te i banakut, ose ana pas aplikacionit. Po e themi kështu. Mendoj që ti kushtojmë disa minuta punonjësve të Jute Kredit sot. Ju, ti je vetë, më falë, po të drejtojmë e ti, okej? Ti je vetë punonjës e Jute Kredit, e ke nisur nga poshtë. Tani, si është të punosh në Jute Kredit? Si janë kushtet e punës, çfarë arsimit duhet të kenë punonjësit me specializim financiar, bankar, nuk e di, jam kurios të di, të lutem të trego për këtë gjë. Po, në patë jetër me kërdajsi. Jute Kredit është vërtet një kompani fintech, por stafin e konsideron një aset shumë të rëndësishëm të sajnë. Sigurisht që meritokracia është i vetmi element përcaktues për zhvillimin e karrierës në Jute. Unë mund të sjell shembuj të shumtë edhe të ndryshëm se si Jute promovon stafin edhe motivon vazhdimisht këtë staf pra që fshihet pas këtë teknologji e kaq të zhvilluar. Mund të them që Jute Kredit ndër të tjera i ka dhënë mundësinë stafit për shembull që të sigurohet me një fond pensioni privat. Okay. Pra, ky është një investim totalisht i Jutes. Fond pensioni privat. Pra, është një investim totalisht i Jute Kredit. Gjithashtu, Jute Kredit organizon retrite, aktivitete të ndryshme brenda dhe jashtë vendit. Një herë në vit, Jute Kredit i mundëson punonjësve më të mirë të saj, pra punonjësve excellent, le të themi, një udhëtim jashtë Shqipërie, madje në njëndër këto udhëtimet kam qenë prezente edhe vetë, kemi vajtur në Turqi, shkojnë në Itali, pra në vende të zhvilluara, dhe në vende, pra, stafi shkon si turist. Dhe të gjithë investimin, patjetër, e bën Jute Kredit. Mund të listoj një tërë aktivitete të tjera me të drejtën, por më lejo të përmend dhe të falenderoj Jute Kredit, sepse diçka që e diferencon nga shumica e institucioneve tjera, le ta themi hapur, edhe me mungesë, edhe pse me mungesë modestie, Jute Kredit investon vazhdimisht në rritjen dhe në zhvillimin profesional të stafit, duke i mundësuar pjesëmarrjen në trajnime të ndryshme nga kompani prestigjioze me standarde ndërkombëtare. Pra praktikisht Jute Kredit gjatë gjithë vitit investon në punonjësit e saj, punonjësit marrin pjesë në këto trajnime, të cilat janë të financuara 100% nga kompania. Pse doja dhe në fakt të pyesja sa të rëndësishme janë trajnimet për Jute Kredit, trajnimet e stafit, po ti i paraprive në fakt edhe më tregove, kështu që kam përshtypjen se me kaq sa më tregove është e kotë të pyes, a ndihen të kënaqur stafi punonjësit e Jute Kredit apo jo? Nëse do bëj një studim, pra një survey, unë mendoj që stafi Jute Kredit do ishte ndër stafet më të kënaqur dhe më të motivuar sot në sistem. Dhe këtë e them me mungesë modestie në fakt, por diçka e vërtet. Dhe unë jam një provë reale e kësaj. Të kuptoj dhe më vjen mirë, sepse sa më të kënaqur dhe të përmbushur të jenë stafi dhe punonjësit, aq më i mirë është edhe shërbimi që u ofrojnë qytetarëve, kështu që janë të lidhura gjërat. Shikom, unë jam kurios, ndoshta do duhej që ta bëja të parën si pyetje, meqense po flasim për mikrokredin, për një institucion si Jute Kredit, për një kompani si Jute Kredit që ofron këtë shërbim, po megjithatë le ta bëjmë tani dhe ta sqarojmë për të gjithë ata që na ndjekin, çfarë është koncepti i mikrokredit, çfarë është mikrokredia, e cila për hir të së vërtetës përdoret të dendur sot në botë, apo jo, më korrigjon nëse jam gabim. Patjetër. Vërtet. Në fakt, mikrokredia është një mjet financiar, pra është një mjet financiar i cili mundëson individve që të mbulojnë nevojat e tyre imediate. Pra nëse klientët ka nevoj për të blerë diçka, flasim për individet konsumator, mund të blenë këtë gjë në përmjet financimit, me produkt me parakesh ose me produkt me këste. Pra, Jute Kredit nuk bën vetëm financime të kredive me parakesh.
bën financimet e kredive duke i mundësuar klientëve që të blejnë produkte me këste si pas nevojave të tyre. Jute kredit është prej 7 vitesh tashmë pjesë e këti rrugtimi le temi dhe si sot numëron rreth 62.000 klientë aktiv në gjithë Shqipërinë dhe 525 pika partnere aktive në mos gabohem. Pra kjo shtyrje ka që gjërë të regon se sa nevoj ka konsumatori shqiptar për të përdoru këtë kredi të vogël. Pra këtë kredi në vlera të vogla, këtë kredi ndoshta dhe me afate të shkurtra, për të mbaruar të nevoja tona imediate. Kam përshtypjen që thënë këtë që ti e shpjegove shumë bukur, duhet të theksojmë edhe një aspekt tjetër të konceptit të mikrokredis, edhe të rjedhimisht të jute kredit, që është përgjegjësia sociale. Pra, kemi kredidhënie aty ku, le të themi, ekziston nevoja, por nuk është mundësia e një kolaterali, për shembull, siç bankat normale do ta bënin, apo jo? Eksakt, shumë e vërtet. Pra, sot, jute kredit financon me shumë pak kushte, me shumë pak kriterje kredidhënie. Që do të thotë, një klient mjafton të ketë një kartë identiteti, të ketë një numër telefoni personal, aktiv, edhe një telefon. Mjafton vetëm këto tre elementë për të marrë një kredi në jute kredit. Këto vlera të vogla, pra për cilët klientët ka nevojë, financohen le të themi brenda 7 minutave. Pra ne njihemi si institucioni i 7 minutave, kështu që për një periudhë kaq të vogël, kaq të shkurtër kohore, pa dokumenta shtese, pa asnjë burokraci, sot klientët, nëse ka nevojë për 10.000 lekë të reja, 20.000 lekë të reja, mund të financohen nga jute kredit. Mund t'ju jap edhe një shembull interesant, në fakt që na ndodhi para një jave në Zyrë. Një zonjë pensioniste kishte nevojë që të financojë për një vlerë 10.000 lekë të reja dhe ndërkohë që po e orientonim dhe po e udhëzonim për aplikacionin Majute, pra duke i shpjeguar rëndësinë dhe fleksibilitetin dhe shpejtësinë që mund ta merrte të kredi duke e bërë këtë proces nga aplikacioni dhe duke e firmosur nga ky aplikacion mbi të gjitha, e pyetëm zonjën dhe i tham se për çfarë i dueshin këto fonde dhe na tha që më duhet të blej disa fije për të bërë veroret dhe ti tregtoj për këtë periudhë, pra gjatë kësaj jave të ditës së verës në zona të ndryshme të qytetit. Ajo bashkë me mbesat e saj punonte për fije duke për të bërë verore dhe për të shitur. Dhe të gjithë financimin e mori në jute kredit. Kthimi nga financimi, patjetër që për zonjën përveç se materialesh edhe shpirtëror, sepse po bën po si më thon po kontribon në këtë simbolin e rëndësishëm të ditës verës, por që ishte histori shumë interesante dhe mendova që ta ndaj. Më vjen mirë, i mjaft interesante, dhe me që jemi pikërisht tek shembulli i zonjës që sapo përmende, unë doja do të pyesja cili është reagimi që keni marrë prej qytetarëve. A janë shprehur ata të kënaqur me produktin, shërbimin e jute kredit? Në fakt, ne kemi një sistem vlerësimi me të cilën masim kënaqësinë e klientit dhe me bindje mund të pohoj që klientët e jute kredit janë ti për të kënaqur për shpejtësinë e kredidhënies dhe për cilësinë e shërbimit që marrin. Në vjen mirë. Pra po, mund ta themi me plot gojen që klientët janë shumë kënaqur. Klientët vinë sërish, na kërkojnë sërish, edhe nëse mbyllin kreditet ne. Në fakt, ky është feedbacku më i mirë që të kthehen sërish, kam përshtypjen. Eksakt, po, një klient përsëritës është një klient, është një shembull shumë i mirë i një kredidhënie, i një cilësie shërbimi mbi gjitha, por edhe një kreditdhënie të shpejtë siç karakterizon jute kredit. Më vjen mirë. Dhe me qënë se jemi në ditë në verës, ditë feste, mund të flasim për oferta që janë tani në shërbimet dhe në produktet e jute kredit? Po, në fakt, jute kredit është vazhdimisht pra konsumatorit, duke sjell oferta dhe produktet të ndryshme në treg. Unë mund të përmend disa, nëse me lejohet. Pa tjetër. Por, duhet të theksoj gjithashtu edhe mundësin që jute kredit i jep konsumatorëve nëpërmjet këtyre ofertave të mbulojnë këto nevoja personale. Unë përmend për shembull jute Pay-n, mund të përmend një produkt tjetër i cili është një produkt kredie me 0% interes, një produkt që ne e quajmë Smart 0%. Ka disa oferta të ndryshme që kanë të bëjnë edhe me afatet e kredisë së klientit. Pra, jute kredit i përpunon, le të themi, ofron produkte dhe shërbime në varësi të nevojave të klientit. Kështu që në bazë të feedbackut dhe kërkesave më falë që na vinë nga klientët, ofron produkte dhe oferta nga më të ndryshmet. Bën oferta her pas here edhe në bashkëpunim me dyqanet tona partnere, për shembull sot siç thash, një klient mund të blej një telefon me këste, mund të blej një televizor me këste, mund të blej një pikturë me këste, mund të bëjë edhe një shërbim dentar me këste. Pra praktikisht sot Të gjithë blerjet tona të shpërtës së konsumit mund t'i bëjmë me këste, por jo vetëm, edhe shërbimet mund t'na i mundësojë jute kredit.
Të kuptoj. Do të shkojmë në palestër me këste. Për shembull, të shkosh në palestër me këste se nuk e di. Në palestër me këste, po. Ah, okay, nëse bëjmë një abonim të afatgjat, po. Mund të përdorim një shërbim estetik me këste, mund të të gjitha shërbimet sot mund të ofrohen edhe mund t'i mundsohen konsumatorit duke i paguar me këste. Nëse këto kredi pastaj kthehen total, pra bëhet një klim total i kësaj kredie, klienti gjithashtu mund të përfitojë nga mungesa interesave, le të themi, pra paguan 0% interes për këtë veprim. Qartë. Edhe meqense jemi tek produktet dhe shërbimet dhe tek ofertat, të mos harojmë që Jotecredit është e lidhur edhe me disa kompani të grupit Balfin, siç është për shembull Neptuni apo disa kompani të tjera. Thash Neptuni po, sepse kanë bërë vetë blerje me Jotecredit tek Neptuni. Më bëhet qefi që e keni provuar dhe ju eksperiencën. Po, e kam provuar personalisht edhe mund të them që ishte një eksperiencë shumë e mirë. Më pëlqen piktura që ke pas aty, besoj është Elbasani, apo jo? Faleminderit, po, është Elbasani. Është Elbasani në një pikturë. Ka disa element në fakt Elbasani, që është Porta Kalas, është Kulla e Sahatit, po. Është Rapi i Bezistanit, po. Tema që është praktikisht në bikacorelat e mija. Për ta mbyllur me Elbasanin edhe me ditën e verës, Ami, unë jam kurios shumë për gjithësi, po për disa gjëra jam edhe më kurios, si që është për shembul balukumja e ditës së verës. A është vërtet që ka disa receta balukumesh ju Elbasana, si e keni këtë? Në fakt, kjo është legendë urbane, do të thoja, po? Sepse receta e balakumeve të Elbasanit është vetëm një edhe e vetme, është unike, e kanë trashëguar në të breza familjet tona, familjet Elbasanase, dhe në fakt nuk është bërë publike asë njëherë si recetë, me gjitha të unë, me qënë se jam e shuar të kjo edhe do të them si recetë. Po, do ma thua se s'ke nga të shkosh, po. Dhe do të përmend elementët, ka një elementët bazë dhe shumë të rëndësishëm të recetës të balakumeve, që janë ena e bakrit, po. Syri i gjysheve, syri i gjysheve tona, forca e burave për të bërë për zgjerjen e përbërësve dhe dashuria e të rejave të familjeve elbasanase. Sa e bukur. Po, okej, syrin e gjysheve ku ta gjejmë, se këto të tjera edhe i gjejmë. Gjyshet edhe syrin e kanë të drashëguar, kështu që i kemi aty në përshpi, në për familje. E kuptoj, element mjaft interesant. Po kam përshtypjen që këto si gurabije të ëmbla që i gjejmë shpesh në për dyqane, që u ngjajnë ballokumeve, kam përshtypjen që nuk janë ballokume, apo jo? Pra, ballokumja ka vetëm një proces. Ato mund t'jen ballokume, por jo ballakume. Ato mund t'jen ballokume, po ballakume nuk janë. Pra, po kanë dallimi disë ballokumeve dhe ballokumeve, se nuk e di këtë. Në terminologji po, sepse pra, ëmbëlsira tradicionale quhet ballakume. Nëse do hapim një enciklopedi të Elbasanit, e gjejmë termin ballakume dhe kjo është e rëndësishme. Ballakumja e Elbasanit është, ne i themi në gjuhën tonë, nazelie, pra është shumë delikate. Nëse temperatura i kalon diçka më shumë ose më pak, pra nuk është në atë nivelin optimal, ajo nuk bëhet siç duhet. Nëse sheqeri nuk pritet mirë mjaftueshëm me mjedhin e të tjerë, nuk e ka shijen e duhur. Nëse pjekja nuk bëhet në mënyrë të tillë që të ketë një ngjyrë floriri lart, nuk është ballakumja e Elbasanit. Por që unë do përpiqem fort që të t'ju amundsoj një ballakumë origjinale e Elbasanit në momentin e parë që do të kem mundësi. Shiko, unë sot do të vinë në Elbasan. Kështu që duhet ta mbash fjalën. Pa tjetër, të presë të Porta e Kalas. Ju e dini që ne kemi një këngë shumë bukur. Se bëj, të prita në Port Kalas. Të, Ami, më ke dhënë. Jeni të më prit. Të falenderoj nga zemra. Shiko, më ke dhënë shumë informacione sot, si për ballokumen, për ditën e verës, edhe padyshim edhe për Jotecredit, edhe për mikrokredin dhe për shërbimet dhe për produktet. Kështu që nuk më ngelet gjë tjetër veç se të falenderoj për gjithë intervistën. Faleminderit ju për mundësinë që më dhatë. Në fakt është hera ime e parë live dhe mund të kem pasur edhe pak emocione, e pranoj, por që ishte një kënaqësi shumë e madhe edhe siç tash jeni të mirëpritur sot në kryeqytetin e ditës së verës. Të falenderoj shumë. Ishte kënaqësi. Faleminderit ju.